pyetjen. Zoti avokat, u dha masa sot për Robert Sarajevo. Çfarë u vendos? Çfarë kërkoi në sallë gjyqit? Atëherë prokuroria kërkoi mas arresti me burg për të mbrojtërin prej meje. Deklarimi i tij ishte që të mbrojtëri prej meje ishte deklarit që nuk kishte asnjë lidhje me këtë ngjarje dhe nuk kishte asnjë dokumentacion të ofruar nga ana e prokurorisë. Gjykata e garantoi që do të kishte në dispozicion gjithë fashikullin gjyqësor brenda një afati të parashikuar nga ligji dhe ai rezervoi drejtën për të shprehur në një moment tjetër. Cili ishte reagimi i akuzuarit? Reagimi ishte që unë nuk kam asnjë lidhje me atë ngjarje për cilën po akuzohem. E kam marrë dhjeninë nëpërmjet medjave. Jam arrestuar në Marok ku isha për punë tjera dhe kaq. Kishe njohje me viktimën? Jo, nuk kam tha asnjë njohje me ndonjë shqiptar të gjaj që s'kishte njohje. Po në Shqipëri për çfarë ka qenë ajo? Për pushime. Të gjaj që kishte qenë për pushime. Okej. Okay. Okej. Okay.